gjestin të cilin e kemi Sofin, po besoj që ajo është në kryqëzet. Do ja kalojmë me njëherë fjallën. Përshëndetje, Sofia. Përshëndetje Pranvera dhe për ju në studio dhe për krejt shikuesit e Alarmit që tashmë ka nis ditën me ne. Si që thatë, unë jam në sheshin e Prishtinës, këtu në sheshin Zahir Bajaziti, për të vazhduar të marrë mendimin e qytetarëve rreth një teme e cila është realisht tema kryesore kove të fundit në vendin tonë, sa do të paguen më simdhënësit sa i përket muajit shtator në muajin ku ata ishin në grevë, nga ana e qeverisë, e cila është ende një pikë pyetje dhe ende nuk dihet nëse do të bëhen këto pagesa, kurse un kam dalë në sheshin e Prishtinës për të marrë mendimin e qytetarëve. Po vazhdoj ta theksoj se greva ka filluar me 25 gusht të këtij viti, domethënë edhe të gjithë mësimdhënësit përgjatë 5 javëve të cilat kanë bajtur grevën, kanë qenë të vendosur sa i përket parimeve të tyre në grevë dhe kanë vazhduar të mbajnë ato edhe në marrëveshjen që kanë tentuar ta bëjnë me qeverinë, e cila ka rezultuar jo me sukses. Dhe kanë vazhduar të mbajnë qëndrimet e tyre, mirë po duke e pezulluar kështu grevën deri në janar, e që nuk dihet nëse do të vazhdoj apo do të ndërpritet për gjithmonë, nëse do të ketë marrëveshje faktikisht me qeverinë. Duke filluar tashmë mësimin nga data 3 tetor, ku ka filluar në pothuajse të gjitha shkollat me përjashtim të disa shkollave të cilat ose nuk kanë pasur, nuk kanë qenë në gjendje sa i përket teknikës së shkollës apo përgatitjeve rregullimeve të shkollës apo për ndonjë arsye tjetër, për sa i përket grevës, asnjë shkollë nuk e ka pasur të privuar mësimin prej 3 tetorit, domethënë. Edhe kanë vazhduar të mbajnë mësimin, por realisht nxënësit tashmë veç kanë filluar me i marrë edhe librat, të pajisen me librat të cilat i marrin zakonisht kur veç fillon viti i ri mësimor, edhe kanë vazhduar mësimin si zakonisht. Sa i përket ligjeve, sa i përket informacioneve që kemi mundur t'i marrim deri më tani, sa i përket këtij fenomeni, se nëse do të paguhen grevistët për muajin shtator, siç duket është kogja negative sa i përket grevistëve, sepse nuk parashihet që të paguhet, por vetëm nëse detyrohen të kthehet mësimi të cilin e kanë humbur realisht përgjatë kësaj kohe që kanë qenë veç në grevë mësimdhënësit. Kurse unë po vazhdoj edhe më tej në shesh, edhe pse ka një numër të vogël të qytetarëve të cilët kanë dalë tashmë, me që është ende herët ora në mëngjes e 7:22, edhe ende është shumë herët, por që po vazhdoj të tentoj të marrë mendimin e qytetarëve sa i përket kësaj, sepse si prindër ose edhe si qytetar të thjesht, të gjithë janë shqetësuar sa i përket grevës edhe nuk kanë qenë realisht të kënaqur me këtë që me këtë vendim në fakt të zbashkut, dhe natyrisht që do të kundështojnë edhe dhënjën e parave sa i përket kësaj periudhe ku ata nuk kanë bajtur realisht mësim. Ende nuk po arrit të marrë ndonjë mendim, me që edhe ka shumë pak qytetar në sheshin Zahir Bajaziti, por që do të tentoj të marrë mendimin e dikujt sa i përket kësaj teme. Ndërkohë, Sofi, derisa të dalë në një njëri që folë, kërëva tashmë ka përfunduar edhe shumë mirë që nxënësit janë kthyer bankave shkollore. Mirëmëngjesi, s'ka problem. Shumë mirë që janë kthyer bankave shkollore, po tash sa do të zgjas kjo, sepse nëse ndodh... Por që në privatësi mendoj që e ka një mendim sa i përket kësaj teme edhe që e mbajnë atë, pasi që ka qenë vërtet një periudhë shqetësuese. Mirëmëngjesi, jemi live për emisionit Alarm. Deshta me ju pyet, si e vlerësoni vendimin e qeverisë që mos me ju dhonë pagat mësimdhënësve për muajin shtator? Po si që, tash kjo është nuk besoj, nështë ta bashkë ashtu që shka krej, dhe i sot gjojnë një marrëveshje diçka. Si pas mendimit juva, duhet me i pagu mësimdhënësat po jo? Po i duhet me i pagu e normal. Pisa tyne, presin në jenia, presin në gjithë, pa më pasysh, pëse në nëmëse duhet me i pagu. Po kështë nuk përna sot pa pagu. Po po përna asë ma te, përmëse nëmëse që kanë nëmëse në kohën atë matë fështira, se që dimit gjithë, në nuk do të atë, në imë në gjendje dhe vetë prendë me i pagu, mësimdhënëse nëse nuk i pagu në qeveria. Me që greva është pezullu dheri në janar, a me ndoni që është vendimi duhur me u
me nis prap greva në janar, apo du të me përfundu me kaq? Po në besoj që deri atër kanë me gjetë marveshtje, se kam o një respekt veçantë ndaj Albinit, nuk besoj që është Albini asë që nuk, përse i kështu me emën që nuk do të gjenë zedhje qeveria, po tash normal, tash kjo do të me shku pak paralele me gjithë. Apo kuptonë se ka nevoj edhe policia, edhe ushtëria, edhe gjithë, tash do të me gjithë një marveshtje për gjithë, dhe besoj që qatë kuptim është edhe qeveria, apo kuptonë që nëse bëhet zhida, dhe të bëhet për gjithë. E besoj që do të zhidhët këtë problem. Nuk besoj, fandet e pe ju, e facem pak për gutë, po... Apo e patëm një vendim të një qytetari i cili po të regon se e shohin të arsyeshëm dhe të nevojshëm edhe pagisat e muaj shtatorë ndaj mësim dënzve. Ardhë dhe pranvera nëse po më dëgjoni. Pa tjetër të ndëgjoni, Sofi. Ashtu si që tha. Mëngjesi për juve. Jemi live për emisionit Alarm. Po thoja nga Ministria Arsimit dhe Shkencës, dje zyrtarisht është konfirmuar që nuk do të bën pagesat për gjithë mësimdhënësit e cilët nuk kanë qenë në orar të punës, duke theksuar se do të kompenzohen vetëm ata të cilët kanë qenë në orar të punës, ose që paka shumë nuk janë bashkuar greves. Po ashtu është marrë vendim që edhe orët e munguara të zëvendësohen të shtunave dhe në dokumentin e ministrisë u tha që u përshkruan dhe datat kur do të jetë mësimi dhe kishte bërë kërkesë që bashkë me drejtëri gjithë mësuesit të përshtaten këtij orari të ri, ndërkohë mësimin normalisht do të avijojnë ata të cilët kanë vazhduar procesin mësimor që kanë filluar prej 1 shtator dhe jo në këtë muaj, pra kur nisi pas grevës në tetor. Ta shohim si do ta presin edhe prindrit këtë vendimin për kompenzimin e orëve, për shkak se ata që nga fillimi i grevës kanë dalë që do të jenë kundër kompenzimit dhe dërgimit të fëmijëve në shkollë të shtunave për të kompenzuar kohën që orët e humbura pra gjatë. Nësa pash nga komentet online, po njerëzit aty janë shumë më të zëshëm se sa në ligje drejt për drejta. Tashë kemi bubërin informacioni. Po, shumica prindër vishin që nuk e lejoj fëmintime të shkojnë në shkollë të shtunën për qefe tuaja, por për pazare tuaja. Dhe kjo është letemi një shqetësim shumë i madhë. Ndërkohë nga këshilli i prindërve, bën kërkes që të paguhen gjithë mësimdhënësi, ndërkohë në mesa e di nuk kanë dalë në një deklaratë zyrtare sa i përket zëvendësimit të orëve. Nga ana tjetër, nga zbashku, e prej në fillim ka thënë që orët e humbura nuk do të zëvendësohen, kështu që duket se kemi një tjetër përplasje në këtë mes. Mirë, Sofia, nëse nuk kemi më njerëz, mund të ndërpresim të lidhje të drejtë për drejtë për të parë më vonë. Realisht, ardhjet e pranvera, edhe pse ka një numër të vogël të qytetarëve të cilët janë duke qarkulluar në sheshin e Prishtinës, disa hezitojnë të japin mendim, disa vetëm ndrojnë kohën e rrugës. Mirë po besoj që të gjithë e ka një mendim sa i përket kësaj teme, dhe të gjithë janë të shqetësuar, dhe të gjithë janë të shqetësuar sa i përket humbjes e orëve të fëmijëve të tyre, dhe pa dyshim se disa prej tyre do të dëshirojnë një kompenzim të orëve dhe disa të tyre të tjerë do të ju duket ndoshta e parësyshme me që janë të ndërfosur nga mësimdhënësit. Mirë po, duke shpresuar se do të gjej një kompromis edhe qeveria me mësimdhënësit, po edhe mësimdhënësit me prindërit dhe të arrihet një marveshje fitimprurse për nëzënësit e cilët duhet pa tjetër që ta ndjekin procesin pësimor, qofta i humbur, po qofta dhe ajë regullesh që duhet të mbahet. Realisht, nga sheshi Prishtinës nuk është që mundemi më marrë me shumë mendime sa i përket kësaj teme, me që ka ende shumë pak njerëzit në qarkullim. Unë po e kaloj linjen të kjo në studio për të vazhduar me materialet e tjera dhe ne shihemi në lidjet e tjera. Faleminderit, Sofia, me qenë se nuk patëm shumë mendime, ne bisedën edhe më shumë detajet të vazhdojmë të shpalosim me të ftuarën tonë si që diskutojmë, të diskutojmë në fakt se çka do mund të sjellë një vendim.